Ka qenë një gangren, ka qenë një vend që gjithë Shkodra e din se si ka qenë markata këtu e peshkut dhe e mishit. Më në fund bashkia ka ndërhyrë me një projekt me financimin e saj. Kemi një projekt shumë të mirë dhe jashtëzakonisht mendoj të vlefshëm për qytetin. Është, do thoja, një projekt i cili përlotëson të gjitha standardet e një shërbimi, do thoja unë, europian në qytet. Dhe së bashku me pjesën e tregut të fruta perimit do të kemi këtu një kompleks shërbimi mjaft mirë për qytetin. Sigurisht do bëjmë të dy tre ndërhyrje në pjesën e hyrjes në treg për të sistemuar pjesën e hyrjes dhe mendoj do të kemi këtu një kompleks të vlefshëm. Unë jam shumë i gëzuar që bashkia më në fund erdhi në këtë moment dhe shumë shpejt mendoj në 2-3 muaj do ta kemi gati, shpresoj para festave të vitit të ri të jetë i vlefshëm për gjithë banorët e Shkodrës. Të gjithë dyqanet anësore dhe pjesa e dyqaneve brenda bashkë me ambientet ndihmëse. Këto do të jenë dhomat frigoriferike në të gjithë perimetrin e saj dhe dyqanet e shitjes në funksion të dhomave frigoriferike dhe dyqaneve anësore. Sigurisht ambientet ndihmëse të WC-ve, dhomat e zhveshje, një bar kafe do të jetë pjesë e brendshme dhe sigurisht gjithë infrastruktura nëntokësore edhe higjienike e tregut. Që mendoj do të kemi treg brenda standardeve europiane.